Ju informojmë mbi situatën e fundit të përhapjes së COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar 28 raste të reja COVID pozitiv dhe janë kryer 103 testime. Deri në këtë moment, 1.144 raste të dyshuar janë testuar dhe prej tyre 174 qytetarë kanë rezultuar pozitiv. Gjatë orëve të mbrëmjes së dieshme, ndroi jetë një paciente 71 vjeçare në terapi intensive e intubuar në gjendje kritike me frymarrje të drejtuar, pavarësisht të përpjekjeve të mjekëve të klinikës së shërbimit smundjeve infektive, 71 vjeçar janë ndroi jetë. I shprehim ngushëllimet familjarëve të të ndjerës. Në shërbimin infektiv, aktualisht 73 të shtruar, 3 prej tyre janë në terapi intensive, 2 në gjendje kritike të intubuar. Ndërsa pjesa tjetër e pacientëve janë në gjendje stacionare të stabilizuar në pavion. Harta e të prekurve COVID-19 është shtrirë tashmë dhe në Tropoj. Ndërkohë zgjerohet harta në Tiranë, Korçë, Durrës, Fier, Lezhë dhe Elbasan. Përveç rasteve të zbuluara, po vazhdon hetimi epidemiologjik i thelluar për të gjithë kontaktet e rasteve pozitive për të ndërprerë sa më shumë zinxhirin e transmetimit të infeksionit. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është e ndjekur nga Tirana me 102 raste, Durrësi 10, Lushnja 4, Elbasani 5, Rogozhina 2, Fieri 18, Kavaja 4, Korça 11, Vlora 5, Shkodra 3, Lezhë 4, Berati 1, Hasi 2, Kruja 1, Tropoja 2 raste. Për të veçuar janë 4 raste të grupmoshës pediatrike, kontaktet e rasteve pozitive, janë pa shenja klinike dhe në gjendje të stabilizuar dhe shumë të mirë shëndetësore aktualisht. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet edhe një herë qytetarëve, mos shkoni direkt në spital, qëndroni në shtëpi dhe kujdesuni për veten. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka vënë në dispozicion dhe numrin falas 0800 40 40. Për çdo shqetësim që ju keni, për çdo informacion në lidhje me barnat e rimbursueshme, për kontaktimin me mjekun e familjes, ju lutem qëndroni në shtëpi, respektoni rregullat e distancimit social dhe për çdo element apo shenjë klinike telefononi 127.